dita miq. Jemi në pjesën e dytë të programit tani dhe do të jemi deri në orën 13 bashkë me dy të ftuar dhe dy momente shumë të bukura që sigurisht kanë të bëjnë me mënyrën se si artistët krijojnë dhe vinë me format më origjinale duke treguar veten e tyre. Do të ketë shumë ngjyra në këtë pjesë të dytë të emisionit. Kjo fal të gjitha le të themi bizhut aksesorëve që do të jenë në një prej rubrikave, por edhe ngjyrat që do të jenë në rubrikën e fundit, apo jo. Duhet të qëndroni me ne në shoqërinë tonë deri në orën 13:00 miq dhe do të ndiqni dy momente shumë interesante. Unë po shkoj tek një kënd, Ndërkohë unë po zhvendosem tek këndi i modës. Këndi i artizanatit sot ka një vajzë të re, e cila ka një emër shumë të bukur, Miabel Reveli, mirë se erdhe dashur. Kënaqësia është e jona, ke ardhur bashkë me disa prej punimeve të tua. Ke sjell një pjesë të mirë në fakt, janë të ndryshme ato që ke sjell, kanë edhe shumë ngjyra të bukura, por do të përqendrohemi tek këto edhe tek krijimet që ti realizon menjëherë pas sikletës. Je 17 vjeç. Po. Kur ke nisur ti bësh të gjitha këto? Atëherë unë biznesin tim e kam nisur në moshën 5 vjeç, pra kam 12 vite. 5 vjet? Po. Okej, kjo ishte surprizuese. 12 vite që merresh, edhe cila ka qenë periudha që je marr edhe më seriozisht edhe Atëherë dedikim të plot. në moshën 5 vjeç u kam nisur me byzylyqe dhe varset, ndërsa me çantat shkollare dhe me aksesorët e tjerë, domethënë kam nisur në moshën 10 vjeç. Tani, Pra me çantat vjeç kam mund 7 kesh vite. nisur që ti bësh, por besoj të kanë ndihmuar prindrit. Po, më kanë ndihmuar shumë goxha, domethënë në fillim, nga që unë nuk disha domethënë pjesën e magazinës se ku ndodhi, merrsha bijuteritë e nënës ose mamit edhe i prisha i kryera sërish nga e para. Interesante, dhe i sillin në një moratori. formë më të veçantë Po. e më të bukur. Por 7 vite the ke që i bën në mënyrë më profesionale, që merresh vetë me të gjitha, besoj edhe me rrjetet sociale. Në fillim fare ka qenë pak e sikleshme, por pastaj nga që jam mësuar me kalimin e kohës, nuk më bë më përshtypje. Për shembull, mua një çantë më duhet diku te 20 orë ta përfundoj, nga fillimi deri në fund. Filloj punën në 7 të mëngjesit dhe mbaroj në orën 3 të natës. Pra je e vendosur dhe Non-stop. kur e nis e përfundon, mundësisht brenda Jam vetë si ditës. person që unë se nis punën do ta çoj deri në fund. Nuk Tani ka edhe diçka këtu, se ti edhe studente, si po ja bën, apo në fundjavë më shumë fokusohesh? Edhe puna fundjavës, po tani domethënë kam të shkolla teknike ekonomike në Tiranë. Edhe një pjesë e mirë që mua po më ndihmon në këtë kohë është se unë si vjet shkollën e kam me 2 turne, turni i parë dhe i dytë. Dhe kur jam turni i dytë, një ditë përpara domethënë rri deri vonë. E shfrytëzoj domethënë kohën. Por ka raste që më zgjedh ora 3 e natës. Besoj që është edhe, prit të ndihmoj pak këtu. Besoj që është të ndihmon edhe fakti që fokusohesh në shkollë dhe arrin të marrësh maksimumin e leksioneve duke i ndjekur ato, jo domosdoshmërisht, se kjo është një gjë shumë e rëndësishme që e kemi mësuar, që po të fokusohesh mirë, është hequr gjysma e punës, e ke shumë më thjeshtë ti mësosh më pas. Rikthehemi tek puna jote, tek të gjitha krijimet e tua. Inspirohesh nga ndonjë rrjet social, Pinterest, Instagram? Vetë. Jam thjesht si person që thjesht i marr ruza dhe krijoj idera vetë për shembull. Ose bëj kombinime ngjyrash. Ruzat dhe të vjen në ide çfarë do të krijosh me to. Mundohem të bëj disa modele që domethënë shumë biznese të tjera nuk i kanë. Nuk do që ti kem njësoj si thosh. Do të kenë një ide ndryshe. Me gjëra më të veçanta. Cili është produkti që të pëlqen më shumë ta punosh? Çantat, varset, bryzolykët, çantat dhe kollaret. Janë dy aksesorë që pëlqen dhe vetë shumë, ndaj. Sepse edhe domethënë edhe në faqen time më shumë janë çantat dhe kollaret ato që postohen. Edhe ti, po ashtu je fokusuar tek ato. Ngjyra e preferuar? Ka ndonjë ngjyrë apo përpiqesh ti fusësh të gjitha ngjyrat? Kombinimi më shumë. Unë nuk është personalisht se kam një ngjyrë të preferuar. Atëherë, këtu shohim në fakt të gjitha ngjyrat, do thoja, nga jeshilja tek bluja, tek nuanca të ndryshme të bluz, bojqell, gurkal, lejla, roz, të kuqe, miksimi të kuqes dhe të bardhës, shumë ngjyra. Format janë pak a shumë të ngjashme. Po. Janë tek një tipologji. Pak më të mëdha, nuk ke përfshirë apo thjesht nuk e ke marrë me vete? Kam, po thjesht nuk i kam marrë me vete, se këto ishte më shumë thjesht sa për t'i treguar, më thënë. Krijimi i fundit? Krijimi i fundit ka qenë kjo çanta që është bërë ditën e djeshme. Sa e bukur. Dhe kjo për sa orë? Kjo ka dashur mos gaboj diku te 18 orë.
afërsisht. Janë çanta të cilat mbahen në funksionin e tyre të parë si çanta, por edhe për shembull për vajzat që duan, mua për shembull do më pëlqente kjo edhe për të mbajtur aksesorët të tjerë, për shembull. Po, ti mbash. E përdor edhe për të zbukuruar edhe dhomën tek dhoma për të vendosur disa prej gjërave të tua aty. Janë aksesorë të cilat i përdor për shumë gjëra, pra si për raste, por edhe për shkak të ngjyrave dhe për të zbukuruar ambientin. Zakonisht më shumë i blen për të mbajtur kështu me kombinim veshjesh, ose edhe për raste, për festa. Plus to mund t'i bësh edhe për dhuratë për shumë. Ka shumë vajzë edhe që mua më porositin më thonë që i dua për dhuratë dhe dua sa më të bukur. Shumë e veçantë është, edhe shumë praktike. Dhe në foto do t'i jepte shumë ngjyrë dhe dinamikë të gjithë lukut në total. Më pas janë edhe këto më të vogla, ca e rëndë. Kjo që nga më e vogël, po më e rëndë. Ajo është me kristale, shumë për kristaleve. Kjo që nga shumë e bukur. Edhe kjo çanta është shumë e rëndë ajo. Shumë të bukura. Por unë, përpos fokusit tek çanta, dua të marrim pak momente edhe për varset dhe bryzylykët. Se në qoftë se çantat, jo të gjitha vajzat i ndrojnë shumë, pra mund të marrin 1, 2, por nuk është se po. Ndërsa bryzylykët dhe varset besoj të gjitha i duan, sidomos tani në pranverë dhe në verë. Vera është momenti që çantat dhe bryzylykët, domethënë aksesorët me ruaza shiten më shumë. Sepse gjatë dimrit nuk është se kanë shumë ece, vetëm në për raste, për shumë kur kanë ndonjë dasmë me ditëlindje që i bëjnë për dhurata. Ndërsa në verë vajzat i blejnë shumë për pjesën e plazhit. Ka ndonjë person që të ndihmon për të punuar? Vetëm të gjitha vetëm. N'asnjë gjë. N'asnjë gjë. Jam vetëm të gjitha. Bravo, për të komplimentuar, sepse si thash pak më parë miq, është vetëm 17 vjeç dhe e ka pasur këtë pasionin për të pasur diçka të sajën, që besoj do ta vazhdosh për një kohë të gjatë. Tani të thënë duke e zgjeruar, besoj. Në të ardhmen tim kam menduar të hap biznesin tim. Jo vetëm për çantat, por edhe për, thënë, duke pas studimin e tregut. Në rregull, pra je treguar e vëmendshme dhe ke bërë një studim tregu këtë periudhë. Mund t'i bësh miksim të dyja. Po, kam menduar mbas të mbaroj shkollën. Edhe pjesën e estetikës së duarve. E shikoj që do na vish prap ti këtu sepse e kemi edhe këtë si rubrikë në artin e thonjve, kështu që do jesh her pas here pjesë e emisionit ton. Ishim tek varset dhe tek bryzylykët. Moda e tyre ndryshon her pas here apo në përgjithësi thjesht duan ngjyra? Ndryshojnë, varojnë sipas modeleve, domethënë që i kërkojnë klientët, sipas përmasave, modele. Ja, unë do shkoj pak te këndi ku janë ato. Janë disa varse. Sa është numri më i madh i varseve që mund të mbajë një vajzë në qafë gjatë verës? Se tani ka filluar që mbajnë disa. Faktikisht mua kur më porosisin varset, mi thënë me përmasa 40-50 cm. Nuk është se i kam shumë menuar. Domethënë jo, në përgjithësi sa zgjedhin? Sa varse zgjedhin për vendos? Ti vetë për shembull kur vendos nga këto varset, vendos vetëm një apo i kombinon? Ka raste kombinoj edhe 2. Por nuk luan shumë tek sasia. Jo. Në rregull, se po shikoja atë për shembull që po më duket bukur edhe me disa varse. Mund të kombinosh për shembull bryzylykun me varset. Për shembull, varset me heshje kanë bryzylyshet e veta. Varset me çfarë? Me heshje, quhen ngura heshje. Ngura heshi? Po. Okej, se për këtë nuk e kisha dëgjuar, pas ka një emërtim specifik për këto. Ka një emër të çuditshëm. Po, mund t'ja tregojmë, mund ta marrësh njërin nga ato? Këto quhen varse, ka edhe bryzylyk të tillë me gur heshi. Po. Heshi. Në rregull. Këto ishin ato me gur heshi, më pas ka edhe me kristale. Ose me perla. Janë të ndryshme në fakt, ngjyrat te këto me gur heshi që kanë pak më të theksuara. Po, janë më, domethënë bien më shumë në sy gjatë kohës së verës dhe nëse nuk e di nëse e ke parë, domethënë vajzat më shumë blen ato edhe bryzylyshet me kristale ose varse me kristale. Se janë ato më shumë që japin refleksin e shkëlqimit. E vërtet, edhe i shtojnë edhe ngjyrë shumë veshjes edhe sidomos këto vitet e fundit që kanë dalë në modë përsëri këto ngjyrat e theksuara. E ndërkohë më pas tek bryzylykët ka me punime të ndryshme, qoftë me ruaza, me këto gurët heshi, me element të tjerë, me lule, ka edhe aksesorë të shtuar, apo jo? Të gjitha këto her pas here në varësi të kërkesave i shton. Po. Mikeshat e tua, miqt në përgjithësi, çfarë të thonë për sipërmarrjen tënde? Shumë për miqtë mi më komplimentojnë për biznesin tim, domethënë më kanë bërë edhe klientët edhe miqtë e mi, domethënë që të jem më shumë apasionuar pas biznesit, domethënë të vazhdoj
unë në fillim fare, nga që nuk kam pasur shumë klientë, nuk merresha shumë me Instagramin, mendosha ta mbyllja. Se thosha pse nuk po ecëm, por me kalimin e kohës, pasi u shtohet dhe misi ime dhe klientela dhe këto, atëherë pastaj vendosë që nuk do dorëzohem dhe do vazhdoj. Dhe mirë ke bërë. Cila ka qenë periudha që ja ke parë feedbackun më të madh kësaj si përmarrje të vogël? Në moshën time 13-14 vjeç. Që filloi edhe nga ana financiare të shpërblente pak më shumë. Po. Shumë interesante. Ti çdo gjë tënde, çdo aksesore bën vetë tënde. Çdo gjë. Dhe më pas e mendon edhe për ta kthyer në për ta shitur, siç e ke bërë për vete. Në fillim fare, unë kam pas bërë modele të thjeshta dhe shikoja nëse do esta apo jo. Ose bëja disa dhe shikoja kush do este më shumë, atë do vazhdoja do bëja, ose pak a shumë se ja do kryoja model tjetër. Po, aksesor për ti integruar në veshje, për shembull, që mund të vendosen në xhaket ose në fustan, ke shtuar apo të them personalisht, unë në shkollë për shembull ka raste që vesh këmishë dhe vej një kollar. Domethënë zyshat e mia e komplimentojnë gjithmonë. Normalisht, sidomos kur e din që e ke realizuar vetë. Do të bëjmë diçka këtu në studio sot apo i kemi marrë mjetet po? Unë momentalisht kam nisur këtë çantën që është ende domethënë në punë, por që rruzat nuk kam marrë me vete. Nuk i ke marrë rruzat? Jo, më duket se janë në çantë. Ne në fakt gjithmonë këtë rubrikë shoqërojmë me një demonstrim këtu në studio, por nuk i kemi haruar ruazat e tjera për ta vazhduar. Puna ka nisur kështu, pra kjo është cila pjesë e çantës? Kjo ruaz quhet manafer dhe ruaza katrore kallçuku. Dhe kjo është baza, është pjesa e poshtme apo është pjesa baze, po do vazhdoj ende dhe pastaj do paloset. Dhe cili do të jetë në fund rezultati për këtë? Është një tipologji e tillë çante? Jo, do të jetë një model ndryshe, domethënë do të ketë ja, do të ketë tu kjo ishte për syrin e keq. Domethënë, patëm gjithë të ekspozim, gjithë të punë, 17 vjeç, 25 vjeç e këto. Për syrin e keq haruam ruazat. Kam pasur edhe modele të tjera, po unë i kam shtyr dhe nuk kam pasur shumë kohë domethënë për t'i realizuar sërish. Nuk ka problem. Besoj që kemi sjell mjaftueshëm këtu nga punimet e tua. Unë shoh që ka edhe aksesorë të tjera atje. Po. Ato janë për çelca që tip ato janë keychain. Këto janë me kristal, po ka dhe me perla. Sa të veçanta, sa të bukura. Edhe me këtë, e sigur që nuk i ngatron çelcat me një personi tjetër. Janë në ngjyra të ndryshme. Cila është ngjyra e preferuar e klientëve? Do të thënë vetëm klientët kanë shumë preferenca, po e bardha dhe e zeza janë shumë. Ato ngjyrat më bazike. Edhe pinku, 3 ngjyrat që shiten goxha shumë. Dhe po shoh që edhe të kuqen e ke të përfshirë goxha në aksesorë. Të kuqen e kombinoj pak me veten, duke që s'u me flok kuqe dhe ndonjëherë domethënë edhe rrobat kur i vesh të kuqe dhe kombinoj kollaren me veshën ose edhe çantën. Tani këtu kemi aksesorë të ndryshëm. Sa është maksimumi aksesorëve që mund të kemi? Pra në qoftë se kemi çantën me ruaza, mund të kemi edhe varse edhe bryzylik me ruaza, shkon? Po, bëhen set domethënë. Edhe me kollare apo? Po, edhe me kollare. Pra mund të bëjmë një kombinim të disa prej aksesorëve. Po, për shembull mund të bësh çantën me zemë ruaza kristali, bën dhe kollar me ruaza kristali edhe keychainin. Besoj, tu pastaj ngjyra do të jetë e njëjta, që të bëhet një kombinim që edhe mos të bërtas shumë, që të jetë edhe i qetë, edhe të jetë shumë i bukur. Tani unë do të veçoja një nga këto çantat, duhet të veçoj, në përgjithësi e kam veçuar gjithmonë. Besoj që vëmendjen time maksimale e mori e bardha dhe kjo në gurkali, që janë në versione të vogla. Kam pasur dhe një të kuqe të vogël, si puna saj e gurkalit, por ushqit par një javë. Po, madhësia më e preferuar e çantave, cila është? Zakonisht klientët e mia i marrin çantat me masa small medium. Janë këto? Po, pak a shumë këto. Në rregull. Se po më kujtoj, nuk e di kur ka qenë vjet apo par vjet, ajo moda që doli që çantat ishin edhe kaq. Pra nuk ishin për çelca, shiten goxha, për varse çelcash, por small. Mund të vendosje besoj ndonjë lek të vogël aty maksimumi, se diçka tjetër më shumë nuk mbante. Vitet e fundit po vlerësohet edhe më shumë artizanati? Kohët e fundit unë kam filluar merrem shumë me pjesën e panajireve. Do më parë një javë kam qenë ke Muzeksi, që u zhvillua në Piramid. Po. Krijova panajirin tim atje.
stendën tënde. Po. Ishin më shumë vajza ato që vinin, apo kishte të moshave të ndryshme? Mosha të ndryshme. Sa Ka dhe mirë. djemë për shumë që i bëjnë dhurata të Partnerëve dashurës ose ose motrës, Mikeshave. ose dhe mamit. Pra, kishte persona të ndryshëm Po. që vizitonin stendën edhe të komplimentonin, besoj shumë për Shumë, punën që çdo person. bën. Besoj ata më shumë mendonin që ti thjesht isha aty për Po. ti Po kur i thosha marketuar, pastaj po. që unë i thosha i bëj vetë, aty së poshtë pak dhe më thoshin që janë shumë të bukura, të lumë, do më thoshtë. Më bëhet qefi që ke marrë një feedback shumë të mirë nga Shumë faleminderit. personat që kanë vizituar stendën tënde. Nuk ka si të ndodhte ndryshe, sepse me gjithë të punime të bukura që ti ke, normalisht feedbacku do jetë i tillë. Nuk e di nëse ke diçka për të shtuar për ndonjë falënderim që do doje për ndonjë person që të ka ndihmuar më shumë, sepse e përmendëm pak më parë, por që ta thoni me tani në mbyllje. Falenderoj familjen time domethënë që më ka motivuar, domethënë që të vazhdoj ende përpara dhe mos të dorëzohem. E falenderojmë edhe ne familjen tënde që kanë rritur një vajzë kaq të devotshme edhe të Shumë fokusuar faleminderit. tek puna dhe jo vetëm tek vetvetja. Se ndonjëherë është pak problem tek brezi i rilet, themi gjithmonë që janë pak përtac. Ti vetëm këtë nuk e ke. Unë më shumë janë tyre të them të drejtë që unë jam, si të them, vetëm e izoluar brenda në shtëpi dhe jam e izoluar pas punës. Sepse puna është ajo që unë gjej qetësinë. Ti jep satisfaksion më të madh. Është edhe qetësi dhe Po. argëtim. Shumë gjë domethënë. Cili tani për ta mbyllur, cili ka qenë punimi që të ka pëlqyer më shumë kur e ke përfunduar? Të them të drejtën ka qenë një çantë lila që momentalisht është shitur, edhe çanta verdh këtu. Pra, kjo edhe Leilaja kanë qenë dy nga punimet që të kanë bërë Po. më Gjithashtu krenare. dhe çanta me kristale, edhe pse ka qenë shumë, po shumë e lodhshme. Ke realizuar vetë edhe qepjen e copës së brendshme? Po. Asnjë asistencë për asgjë. Jo. Bëhet qifi që edhe i ke loguar, ke vendosur, Po, çdo çantë e ka ke logon e branduar saj. çdo Logot vinë Secili prej punimit. në përmas të ndryshme, edhe me ngjyrë ngol dhe Po. gri. në varësi edhe të madhësisë së çantës. Ti falenderoj shumë ja Bel që ishe me ne në Faleminderit. studio. Edhe Kënaqësi uroj që isha pranë jush. planet e tua të realizohen, madje të kenë të shkojnë edhe më Shpresoj. mirë se ç'ti mendon. E mbyllim këtë rubrikë miq dhe është momenti që të kalojmë linjën tek Iva. Po, ne jemi në këndin e modës edhe jam së bashku me stilistin dhe kuratorin e imazhit Altin Tila. Jemi sot bashkë për të folur për modën, për të folur për traditën, për të folur për mënyrën se si kemi ruajtur disa element të traditës edhe i kemi sjellë sot shumë bukur, duke inkorporuar dhe duke i bërë pjesë të veshjeve të ndryshme dhe mbi të gjitha dua të theksoj që shumë prej veshjeve që ju shihni dhe janë në krijimet të Altinit kanë qenë para pak ditësh, në mos gaboj, para një jave, edhe në pasarelat e Bolonjës. Me njëherë pas sigletës do të nisim e do të flasim më gjerë.